Trajneri pa të zatet me Boben, që pa të më konë ma mëte, na nalke ne për rrugë, na shteke me një patina morë e boks. Ta nëna të pa tani si thmi ma, të qashtu të mësu që shkom ditë për boksit, vis na bëjke ma në e gardin edhe më shane, tani që aty e pa tanis, tani që atëherë shpis nuk kanë familjarët, nuk kanë po të qefë që më mirë me boksit, më konë shumë i vogël, edhe thë ishë njëta a thënë hunën, si na që thë njëta a thënë hunën, një kështu a në nëshit edhe patalon. Tani ku patalon këto së në gjortë, trajneri pa tjerë bobën e pa të zatit në ullë, e pa të bubë, se ma ke nërë ato atin që pukon të boj i mire, a ideali visa u konë atë parkuë, të i tash ku i shkon shumë ma mirë. Tani aty pa të njësë, pa të shku boba, pa të tonë shkë, mështëra, tani pja ty shkë kom njësë, kom mështru, tani vloj, i tash është maj ma cënë e shpejtimi, ja ka njësë a i të më dhe vejtë muë, po vë edhe në morë më të këshirë, po dhe a nejshët, ku më thonë hajde, se si të minë akon shumë të letë me zvejtë, tani pa torë me mu, kur e në orë, tani aty pa të po të qefë, po po së parek me mu, si a i djo problematik u konë shkullë, kështu, tani a pa të njësë, tani trajnerit i përqej, kështu si luftara, kështu si shtë ke e që, ja pa të po hajde dhe të dë, tani pja të yshit të rëknimin tonë ma, kemë njësë se kemë në olë pja të yshit. Pra, se çdiet, bashkimi është vllai i boksierit tjetër Shpëtim Bajogut, i cili pra është po ashtu mjaft i suksesshëm. Shpëtimi është vetëm një vjet më i madh se ti. Po, 3 vjet. Pra, është interesant ti je bo sebeb. Më thuaj sa që edhe ai me fillu me umor me boks. Po, është që më bëhë sebe, po, edhe i rëktimin e ka vazhdu ashtu, i ka përqy sport i boksit, edhe e ka vazhdu edhe i me ritëm të njejtë cionë, dytë, ashtu i ka përkushtu shumë boksit. A i kini kështu, si shambull që i ndyshni vlezrit Klisko Na në boks? kanë nëronë sy shumë ata, dhe më thonë, na kanë përqy shumë. Ta kanë dhonë edhe ata një farë motivimi shumë, kur i kemë po edhe ata dytë, vlezrit Klisko, po na ka ndonë shumë motiv që kem po me boxin të mirë dhe ata si kem menu që vish na ashtu vish na 2 mujnë më mirë me box që s'ko na i vlaot që mirën vish na po na ka ndonë edhe ata shumë vullnet ku i kem po. Bashkim po më intereson me ditë që shpërgatitni, ku përgatitni edhe sa orë brenda ditës ja kushton boxit. Do më thot pi mëngjesi që qumi, do më thot vropi në boxi që e bojmë, do më thot e bojmë 3 herën një javë më nga, dhe tani Ku këtë 2 javë. vrapone? Vrapoj me ma shumë të preferojmë në Ngërmin. Ngërmi, okay. Ngërmin është të aman një vend që i mosh kushtet, të Okay. aman që i ka i është shumë mirë, e në kojë ma në Ngërmin është të amë për shumë të mirë, tani ndrojmë tani bojmë me fitness, ushtrojmë për forcë, tani dhe ndrimin e trejtë që bojmë në klub. Me i grumbullu orët brenda ditës sa so, ja kushton pra përgatitjeve të gjitha në lidhje me boksin, sa so, orë pavarësisht ti merr. 8 8 orë orë brenda ditës ushtron përgatitesh. përgatit me të më thonë edhe kampionat evropiane edhe ma shumë do më thonë përgatit me pikuës që neve na vinë ma shumë ti do më thonë edhe pi peshës me regullu peshën me regullu kutinësionin e forcën e këtu do më thonë shkojmë për ndresh ashtu që shdojtë mas mirë. A ke pas në herë në situatë sfiduse kështu në meç, shembull, për mos më thona ta ka të runa në kush? Ai më ma të rrus, nuk më që të thëmë ju, po ka ndullë, ka po të me që më ka në të rru, kur pa ta njësë më ndollë vitin e për 3 orë, pa ta pos me që në tretë me një bulgar që aty pa ta pot, a do më thonë nuk shumë bokseri mirë që so kon i njoft, u kon i njoft edhe për Evropë, që ka pot medalje evropiane, me ta kom pas mas shtirë pi boksi që ja kom njës atëherë. Tani do më thonë pi kuës, tani kom bërë eksperiencë, tani mos sa që kom një kërkan, ma të këtë qëtë që ma shtë, më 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 të rra ma.